Shkolla Trink Smajli në gru të rejtë njësisë Rethina prej ditësh i është nënshtruar një rekonstruksionit plot të saj. Çdo sezon shkollor vite e fundit e ka gjetur këtë shkollë tërësisht amortizuar dhe ja çdo kushti për zhvilluar aty procesin mësimor. Edhe pse një shkollë me një numër të madh nxënësish për vite me radh ka vuajtur duke u lënë si në mesjet. Një investim i bashkisë shkollore ka bërë që shkolla Trink Smajli të rekonstruktohet dhe pamja, por edhe kushtet për nxënësit të përmirësohen ndjeshëm. Kjo është faza e parë e punimeve, shpreh administratori i njësisë Rethina, Vlash Pietri. Punimet e shkollës Trink Smajli prej disa kohësh vazhdojnë, janë fazën përfundimtare. Është një investim mallor që është bërë në shkollë, që sa është bërë qysh në vitin 1982. Flitet, po nga inspektimi që kena pas para dy ditësh, jena në fazën përfundimtare, shpresoj që brenda 10-15 ditëve, që janë çështje teknike që ta përmbyllim atë fazë, allë do të jetë diçka që do të inaugurohet qoftë nga kryetari i bashkisë ndërsi administrative Rethina. Është një investim mallor e theksova si sa është bërë prej disa kohësh. Administratori Pietri tregon edhe se çfarë do të ndryshojë nga ky investim në shkollën Trink Smajli në Gru të Re dhe se nxënësve do të ofrohen kushte normale si në gjitha shkollat e tjera të Shkodrës. Ka përfshi pjesën e brendshme, pjesën e jashtme, në tualete, në territor për jashtën, komplet çapërmbledh shkolla Trink Smajli në fshatin Gru të Re. Për vite me radhë, nxënës dhe prindër kanë protestuar duke kërkuar rekonstruksionin e shkollës Trink Smajli, por zëri i tyre deri më tani nuk është dëgjuar. Ankesa dhe shkresa të herpasershme kanë bërë edhe drejtorët e shkollës ndër vite, por sërish kanë rënë në vesh të shurdhër për të ardhur deri te ky moment kur bashkia shkollore ka vendosur ta rikonstruktojë.